Rikthehemi, jemi në rubrikën Opinion, me mua në studio është gazetari i mirë njohur Roland Qafoku, që unë kam kënaqësinë ta kem në studion e lajmeve sot. Përshëndetje mirëseherë Roland. Faleminderit për ftesën edhe për mua. Kënaqësi që ritakohemi pas kaq vitesh, që nga koha jonë. Pas shumë vitesh nga televizioni Koha dhe gazeta Koha jonë. Unë do doja të flisnim së bashku, ju e thash, është një gazetar i mirë njohur, kështu që gjitha çështjet që unë kam vendosur të analizoj me ju, jam e bindur që do t'i jepni një përgjigje. Kështu që dua ta nis me një ngjarje që po shqetëson patjetër edhe Shqipërinë, siç është situata në lindjen e mesme, e cila është acaruar shumë pas ulmeve të natës së kaluar mbi bazat amerikane. Të ardhmen do doja unë të analizonim. Si e shikoni duke patur parasysh kërcënimet e të dyja palëve? Është një situatë që nuk është e parë që në lindjen e mesme ndodh dhe ka të tilla kriza, mund themi, dhe janë pothuajse të njëjtët palë. Është gati unë e krahasoj me të njëjtat kriza që ka pasur përpara luftës në Irak, përpara luftës Irak-Kuvajt në vitin 1990, dhe kjo ka vazhduar dhe nuk është zgjidhur një krizë që mund themi që një krizë totale e lindjes së mesme. Është për të evidentuar që duket në pamjet parë sikur të dy palët janë të forta, sepse lufta ka një përkufizim që një luftë fillon, atëherë kur të dy palët kundështare mendojnë se janë të afta, janë të zotë të fitojnë. Po është për të qeshur kur të njëjtën gjë e bën dhe Irani. Ne e dim potencialin e Shtetit të Bashkuarit të Amerikës, por e dim edhe të Iranit. Do të thonë ato kërcënimet e Iranit duken foshnjarake përballë potencialit që ka Shtetet Bashkuara të Amerikës, potencialit jo vetëm që disponon brenda territorit të saj, por potencialit në të gjitha bazat që ka, sidomos përreth Iranit dhe në lindjen e mesme. Dhe më duket si qesharake kjo. Ka dhe një diçka që doja ta theksoja, që në Shqipëri disa elementë, personazhe, madje edhe deri edhe gazetar, bëjnë një lloj parashikimi që Irani është i fortë, jo me armët bërthamore, me armatimet ushtarake etj etj. Nuk e di nga buron kjo, është e turpshme që të dëgjosh një shqiptar që të flasë mbrojtje të Iranit dhe kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mjafton të përmendim që edhe shtetin shqiptar ne kemi falë mbështetjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, jo vetëm në një situatë, jo vetëm në vitin 1919 në konferencën e paqes në Paris, por edhe në konferencën mbas luftës së dytë botërore, e kemi nga së pari nga Woodrow Wilson në vitin 1920 dhe nga Roosevelti, nga Franklin Roosevelt në vitin 1924, 45, 46. Dhe e fundit, por jo për nga rëndësia të pavarësisë së trojeve shqiptare, është Shteti i Kosovës. Ne e kemi nga Shtetet Bashkuara të Amerikës ekskluzivisht. Sikur mjafton të përmendim vetëm këto, Shqipëria dhe çdo shqiptar duhet të jetë në mbështetje të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Por edhe sikur mos të ishin këto, do të thonë një njeri normal, modern, që bën jetën e tij dhe kërkon për familjen, për veten e vet, një jetë normale, nuk mund të mbështesë terrorizmin. Ne kemi të bëjmë sot kemi dy palë, një që është edhe jo vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, po edhe shtete të tjera të Perëndimit, përballë një terrorizmi, përballë një shteti që nuk është normal, por është një shtet diktatorial. Atëherë si mund të mbështesësh terrorizmin? Sigurisht nuk arrit ti kuptoj këtë gjë. Ju e konsideroni mbështetje kur dëgjoni të tilla ato fjalësh? Po mund të lexoni edhe në rrjetet sociale që mund të çuditesh se rrjetet sociale janë, unë i quaj kanalin e urave të zeza për një pjesë, do të thonë aty çfarë nuk shikon, çfarë nuk dëgjon, çfarë nuk, do të thonë të zën sytë dhe veshët, sepse ke edhe me video. Kështu që më duket diletante kjo dhe është e turpshëm për një shqiptar. Pjesa tjetër pastaj nuk është nevoja që të bëjmë parashikime, Ola, që të themi që do fitoj ky, do humbasi ky. Nuk ka vend për ta diskutuar këtë gjë, sepse të njëjtën gjë bëhet edhe përpara luftës në Irak 10-15 vite më parë. Shteti bashkë në fund të ditës do shkojë tek njerëzit. Kështu që ja vlen të bëhet një është parashikim. Është mënyra e funksionimit të një shteti që nuk është një shtet demokratik. Në qovë se ne do kishim një shtet demokratik në lindjen e mesme si Irani, apo dhe shtetet të tjera aty, nuk do ishin këto probleme. Absolutisht nuk do ishin. Por ne kemi të bëjmë një shtet të madh të fuqishëm si Shtetet Bashkuara të Amerikës, përballë një shteti dhe satelitëve të tij që janë terroristë. Ka organizata terroriste dhe vrasja e një generali që
po themi është ajo simbolika e saj, por në fakt unë nuk e shikoj si simbolik, është vrarja e ishte në listën e personave dukshëm dhe më të rrezikshëm si terrorist dhe kishte planifikuar për sulmuar ambasadën amerikane. Tani më fal, tani ne nuk mund të kemi më 11 shtator të tjerë. Apo dhe për para 11 shtatorit e nësulmuar ambasadat amerikane në Nairobi dhe në Dar es Salaam dhe janë vrarë me mira amerikanë, me mira, jo një, dy, po me mira amerikanë. Dhe mos harrojmë dhe lidhur prapë me Shqipërinë, pas sulmeve të 11 shtatorit, një nga gjërat më të rëndësishme në historinë e shtetit shqiptar, jo vetëm pas vitit 90, ishte informacioni CIA-s, ja ka çuar presidenti Bill Clinton në tavolinë, që organizatat terroriste kanë programuar dhe projektuar për të hedhur në erë ambasadën amerikane në Tiranë. Mos e harrojmë këtë, se kanë qenë vite shumë të rrezikshme për dhe Shqipëria ka qenë potencial për të sulmuar në vitin 2001, 2002, 2003 dhe 2004. Sot nuk e kemi këtë nivel, po themi, dhe mundësi këtë potencial për të pasur rrezik nga terrorizmi. Ne kuptoj. Dua të ndalemi tani në Shqipëri, të flasim për politikën e vendit ton. Është 8 janari 2020-s dhe sot Partia Demokratike doli me një tjetër denoncim për një tjetër kryebashkiak të Ramës, ta zoti Bardhja i Mallakastrës, sipas Partisë Demokratike është kandidat të kaluar kriminal, andaj Partia Demokratike ka kërkuar informacion për këtë të kaluar në prokurori. Nëse kjo të niste kështu ky vit? Nëse kjo rezulton e vërtet dhe Partia Demokratike e ka vërtetuar që tre të para, do të thënë, kanë dalë të sakt, dhe nëse kjo rezulton e vërtet, sepse edhe vetë Partia Demokratike tha që ne jemi duke mbledhur informacion dhe prova, atëherë kjo është një goditje shumë e rëndë për majorancën. Kryesi Rama duhet bëj një lëvizje, duhet bëj diçka që të dekurajoj dhe të me të vërtet që duhet ta qoj si një masë kundër pesht të asaj që ka ndodhur. Ne jemi shumë të qartë tashmë që jo se Edi Rama ka kërkuar, ore, kush është i lidhur me krimin këtu ta vëmë kandidat. Po Edi Rama nuk ka treguar demokracinë në Partinë Socialiste. Nuk është zgjedhur ashtu siç duhet të zgjidhej, domethënë të kalojë në sitën e dekriminalizimit edhe brenda partisë, apo dhe në forume, diskutime në forume, nuk janë marrë parasysh, sepse kjo ka ndodhur, Ola. Unë nuk e besoj se nuk ka të rrek mendja një gjë të tillë që Edi Rama apo dikush tjetër kërkon kriminal. Partia Demokratike këtu bën pak politik, ta themi kështu. Por kjo është një goditje shumë e rëndë për kryeministin Edi Rama dhe për majorancën. Dhe duhet bëj diçka, jo një thjesht na falni o shok, na falni se mund të thuash më fal për një. Po, jo për katër. Dhe për të tjerë që kanë qenë përpara këtyre zgjedhjeve dhe kandidatë. Këtu ishin zgjedhje pa kandidatë. Kjo sita nëpër cilën kanë kaluar të gjithë kandidatët. Nuk kanë kaluar fare si ka dështuar. Jo, por nuk kanë kaluar. Un jam i bindur, le të dalë dikush të më thotë që e ke gabim, që ata nuk kanë kaluar fare sit. Se po të kalonin sit. Ma ato kanë plotësuar një formular, ku nuk e kanë deklaruar një të kaluar të vetën kriminale, po them. 90% Ola. Tani çfarë të bënte Partia Socialiste? 90% hetonte çdo kandidat. Patjetër, duhet struktura dhe me këtë që kaloi, me këtë situatë që ka kaluar për personazhe brenda parlamentit dhe kryetar bashkie me rekorde kriminale, duhet ngrinde një strukturë të posaçme që të bënte verifikime dhe Partia Socialiste i ka potencialet. 99% e të dënuarve në Burg, Ola, thonë, ne jemi të pafajshëm. Mjafton kjo për të kuptuar dhe një parti serioze ngre komisionet veçanta, verifikimi ka potenciale plot dhe i verifikon se ti plotson formularin, do të thonë që se ti je i ndershëm. Çdo kush anë, ti duhet të jesh i ndershëm, dakord me veten tënde. Dakord me veten tënde, me familjen tënde, po ti duhet të jesh i ndershëm dhe duhet të jesh i hapur për çdo gjë, për të vënë në dispozicion gjithçka që ty të kërkohet. Po një formular dhe kaq, jo, nuk ka kaluar fare në sita a i dhe të tjerë që ka dalë kështu. Kjo më rezulton. Keni dyshimet për të tjerë? Unë nuk e kam këtë kompetencë, nuk e kam këtë informacion që të them, por është ka një rregull dhe këtë më ka thënë shefi antimafes italiane Pierluigi Vigna, ai që zvendësoi Giovanni Falcone. Ka një rregull në kriminologji, në qoftë se kapen një ton drog, e ke sigur që kanë kaluar 5-10 të tjera dhe nuk janë kapur. Në qoftë se një kriminal domethënë zbulon me të dhëna brenda politikës, ti je i bindur që ka edhe 10 të tjerë që si ke kuptuar si ke kapur. Kështu që afërmendsh. Në rast se verifikohen të gjitha këto akuza për kryebashkiakun e Mallakastrës, cili mendoni se duhet të jetë tashmë qëndrimi i qeverisë shqiptare, i Partisë Socialiste? Kjo është një pyetje me shumë vend, unë e thash që Edi Rama, kryeministri Edi Rama dhe vetë
Partia Socialiste, sepse ai është pjesë e partisë, produkti i Partisë Socialiste, duhet bën diçka, duhet t'i thonë opinionin, ore, ne kemi gabuar këtu dhe duhet ta ndrejshin këtë gjë, se nuk e rregulluan në 7 vjet. Ah, do të thonë është shumë e rëndë, është shumë e rëndë. Është më e rëndë se disa gabime të tjera që ka bërë qeveria, që ndoshta për qeverisjet shqiptare është normale, sepse pushteti kështu është, ka atë pikun e vet dhe pastaj bie dhe këto janë normale në qeverisje. Partia Socialiste nuk do rrinë 100 vjet në pushtet. Edhe Hitleri tha, këtë rajun e tretë e kanë programuar për 100 vjet. Nga ai moment në 11 vjet e 10 muaj. Domethënë, harroje këtë Partia Socialiste do rri 3, 4, 5, 6, 7 mandate, thonë ca, domethënë këto janë kështu, domethënë pristin, rrinë me këmbë tokë sepse ka shumë probleme dhe është shumë e vështirë për ta qeverisur këtë vend. Unë kam një studim të veçantë vetëm për kryeministrat dhe asnjë nga ata nuk është ylli polar përveç një, atij që themeloi këtë shtet. Të gjithë tjerët kështu, domethënë kanë një kurb që kanë një majë dhe bien. Ka disa që s'janë ngritur dot fare, po domethënë zakonisht kjo është. Dhe ky moment është goditje shumë e rëndë. Ky vit si ka nisur për politikën, zoti Qafoko? Për politikën s'ka nisur fare njëherë, se madje sidomos propozitën ta nisja nga opozita, sepse edhe ne na akuzojnë Lola, po bëni opozitën opozitës. Po e bëjmë opozitën opozitës, sepse ajo është alternativë. Se nëse nuk do ishte ajo, do ikim për Gjermani edhe ti dhe unë pastaj. Nuk ka tjetër. Dhe Basha, kryetari Basha tha në gusht nuk ka pushime, në shtator do fillojnë protestat. Po vajti tetori, nëntori, dhjetori, një janar, po ikën edhe janari, Jola. Dhe Partia Demokratike, do thonë, nuk arrit të konceptoj dot se si një parti opozitare, kur ka për balë një pushtet në vitin e 7 të qeverisjes, dhe nuk kupton që Partia Demokratike do vinë pushtet. Ne, do thonë, sa do të sforcuar me çdo opozit, edhe me opozitën e Tiranës, në vitin e 7 të qeverisjes së Sali Berishës, thoshim ky po bie. E thoshim ona tani. Në vitin e 7 të 8, tham iku. Do thonë, jo, nuk vajti 8-8. Por në vitin e 7 thoshim nuk i ka, do thonë po bie, ra thoshim. Do thoshim, ndodhi dhe një ngjarje dhe ndodhi një sejanare dhe thonë ra. Në vitin e 7 të qeverisjes së Partisë Socialiste, ne sot nuk kemi të bindur të themi që Partia Demokratike do vinë pushtet nesër, pas nesër, nuk e themi dot. Ose së paku që do rëzojë Edi Ramën. Por nuk e themi dot, nuk ka frymë, nuk ka. Kërkonte ta rëzonte me protesta. Këto protesta dështuan. Nuk gjeti Opozita e Bashkuar mekanizmin e duhur për ta rëzuar këtë qeverisje që kërkonte. Gjysma e pyetjes tënde është përgjigje, nuk gjeti mekanizmin e duhur. Asnjë dhunë në Shqipëri nuk në këto 30 vite nuk ka sjell detyrimisht pushtet. Asnjë. As gjarët e vitit 97, as 98, as protestat e 2001-2002, se i kemi arruar ato, nuk ka ardhur në pushtet askush me dhunë. Nuk ka ardhur. Kështu që nuk mund të vi Partia Demokratike me dhunë, nuk është ajo. Se dikush atje, do të bënë që shkohë, ne duhet i djegim, ti bëjmë kështu. Jo, Partia Demokratike në radhë parë duhet pastroj vete njerë, sepse disa atje funksionojnë si kur tjenë i qeveri, si kur tjenë ministra, dhe kjo është abia me madhe, dhe duhet cilë frym, dhe frym nuk është frym që cili një shok një mik, po unë nuk kuptoj që ti mbledh të gjithë. A ka humbur besu e shmërin Partia Demokratike dhe tërë Opozita e Bashkuar që pas lënjes së mandateve? Është një nga gabimet dhe gafat më të rënda që ka bërë opozita lënia e mandateve. Dhe sa më shumë kohë kalon, aq më shumë shqiptarët e kuptojnë që kjo është gafa më e madhe në historinë e opozitës shqiptare, lënia dhe djegja e mandateve. Se e kujt ishte ideja se kush akoma ne nuk kemi të qartë për këtë, por kjo e ka dëmtuar jashtëzakonisht Partinë Demokratike. Sepse bojkoti, dhe ky nuk është vetëm një bojkot, ky është kalim, ky është shmangë dalje nga sistemi. Se bojkoti mund mos shkosh edhe 6 muaj në parlament, por dalja nga sistemi nuk mund të sjellë një rezultate që ty të ndihmojë. Dhe kjo e ka dëmtuar shumë Partinë Demokratike. A ka lidhje situata politike në vendin ton, hera erës kaotike, hera erës në stagnacion, me numrin e vrasjeve? Nuk di të them nëse ne kemi një rritje apo jo të numrit të vrasjeve nga viti në vit, sepse nuk e kam këtë informacion zyrtar, po ajo që mund t'ju them, ju e dini më mirë se unë dhe publiku që na ndjek, është se ky vit nisi me 2 vrasje që në ditët e para të vetat, edhe kjo sigurisht e trëm popullin. Ka lidhje politika edhe situata në cilën gjendet ajo me këtë situatën tjetër kriminale në vënd?
Po, ola, unë kam këtu të zjera, vit pas viti, nga viti 1910 dhe edhe për vitin 2019. Sa mirë keni ju pra. Po, e kam këtë të gjithë numrin e vrasjeve për çdo vit. Dhe aty ku ka patur politika alianca, PD-PS, dhe më dhe djatha e majta, më rezultojnë që numri i vrasjeve është më i ullët. Apo periuda, se nuk e pas në njërë një vit PD dhe PS ka qenë të përqafora e të pufora. Asë njërë. Po, ka pasur periuda, 3 muaj, 6 muaj, dhe më dhe ka pasur. Konkretisht, ne sot, me një rezultate që bëra para se të vija në emision në këtë intervjis në studio Ola, më rezultojnë që kemi në këto 30 vjetë rreth 7.000 shqiptarë të vrarë. Në rrjetet sociale dhe në për disa portale qarkullon një lajmë që vetëm nga konfliktet e pronave ka 8.000 të vrarë. Kjo nuk është e vërtet dhe është fake news. Kjo është fake news. Si pas statistikave që i kam zyrtare nga Ministri e Brëndshme, nga viti 1910 deri më sot, në vëdhën 90-2020, janë rreth 7.000 të vrarë në gjitha lojët e konflikteve. Kështu që brënda këtu janë edhe të pronave, të gjitha, nuk kam shumë. Natyrisht në festata... Qështje pronave vazhdo në betet një nga plakët e shoqërisë shqiptare, kjo dhe të pranuar. Numri më i madh i vrasjeve natyrisht është i vitit 1997, këtu është 1522, dhe ne duhet jemi korrekt që numri më i ullët i vrasjeve është në 5 vitet e fundit. 5 vitet e fundit. Në vitin 2015-54, në vitin 2016-71, në vitin 2017-27, në vitin 2018-50 dhe në vitin 2019-52 me plus minus nuk e marrë të konfirmuar këtë, sepse janë duke i përpunuar të dhënat, sepse për opinionin që nuk e di, do dhënë ka probleme, sepse janë të dhënat që i marrë në gjitha komisariatet. Pra, në 4-5 vitet e fundit, ne kemi një rekord, dhe më thënë, po themi pozitiv, jo rekord negativ, të numri të vrasjeve. Po që do të thosha me që ju e nisët me janarin që ka? Është një koincidencë, Ola, unë kam 25 vjetë si gazetar dhe në periudat tila në gusht dhe në janar ka një rritet madhe të kriminalitet. Po si shpjegohet? Sepse ndërko në këto periuda me thënë drejten, policia është e gjitha aty. Edhe në gusht, sepse janë këto... Jo, janë disa faktor, po ardhja e migrantve faktori kryesor. Ata nuk vinë thjesht të familjet e tyre, pa ta sjellin gjithë problemet dhe konflikte që kanë atje ku kanë qenë. Ata vinë dhe me lekë dhe duan të i grabisin, se thonë kjo ka lekë kjo emigranti. Ata vinë dhe me problemet, konflikte që kanë në Itali, Greqi, Gjermani, etjere, dhe vinë këtu. Kur vinë këtu janë në survejimin e policisë, dhe janë persona në kërkim dhe është edhe kjo problemi tjetër, dhe disa njarje këto dit lidhen dhe me emigrantët. Sa pjesa tjetër pasaj, ajo e krimit brënda familjes, ola, ajo është, dhe thënë, aty, lezova një status një dit, këto dit, dhe thënë, ku je o sandëleshi se po vritën njëzit e vrau burri gruan. Pane, kjo, më falë, sa ka fajnë, asë Edirama këtu, asë sandëleshi, asë Ali Berisha kur ishte, dhe asë Luli Zimbasha kur ishte Ministri Brëndshë. Këtu kemi fajnë ne, e ka shëqëria. Unë në librin tim, 100 vraset më të bushme një sërën e shqetë shqiptar, i kam vënd paka shumë arsujet pëse vrasin shqiptarët, po ajo që më kam betu më shumë në mëndë është e Antonio Baldacit, një etnograf italian, viteve 30, që thot, shqiptari është një fëmi rritur që ka qef armën. Ka që do, se si ti... Sa mirë që si kemi me liqët pak të në armën. Po i kanë, a i kanë atje një në, e ka mundësin një në një fshatë të thellë, diku në periferi, ola, për nuk të mbronë ajo, nuk është ajo. Ja, ty mund të kesh një armë për një arsye rrethrotu, të një punoj, si nuk do vesh të jam marrës ati policit, armëna e do vrasës një ka. Këtu ndodhë, në Shqipëri ndodhë kjo që. Dëmën, tani, burri vret grua, vlaj, ngull thikën, vlaj, da e kuptonë, tani, dëmën, që ndodhë, këtu nuk ka lidhe fare policia. Këtu ka disa devijacione, disa probleme, defekte të shoqërisë tonë, që ne duhet të themi, sepse shoqëria jonë është spektatore kur i ndodhë tjetrit, dhe kur i ndodhë vetë pasaj, a i tjetrit është spektator prap, thotë, pëse më ndodhë. Ky është problemi numër një, dhe këtu nuk e ka fajnë asandë dhe ishë. A keni bërë një kategorizim të vrasjet për drogë, prishe pazarësh, shëmbull? Shiko, ne sot problemi nëmër një të numërit të vrasjeve kemi krimi në familje. Krimi në familje kemi, vazhdojmë ta kemi. Po, Ola, sepse edhe kur kemi një raje apo një brutalitet të burrit në e gruas, ajo është një vrasje, Ola. Ajo është vrasje, që është ajo? Kur një mashkull, rejnë femër, ajo është vrasje. Fati saj që shpëton.
ose kur ka këto plagosje, se me titra ne shkruajmë vllai fik vllajt. Shpëton ai. Ne nuk e vazhdojmë më kur shpëton, pa ishi gjymtuar, ajo është vrasje. Dhe krimi në familje është numër 1. Pastaj pjesa e vrasjeve që lidhet me krimin organizuar është shumë e sofistikuar ajo gjë. Ktu tani hyn struktura të tjera që lidhen dhe jo vetëm në Shqipëri, po janë edhe bashkëpunimet me drejtësitë e shteteve të tjera, sepse ka një postulat në krimin organizuar, ola, që sot në botë nuk ka aleancë më të madhe se sa krimi organizuar me njëri tjetrin. Është krim, do të thënë krimi organizuar ka një aleancë internacionale, gjë që drejtësitë e shteteve nuk e kanë. Nuk e ka Shqipëria të jeta që lidhur me drejtsinë e Gjermanisë, të Italisë, të Amerikës, ëh, domethënë për të kapur krimin. Po, viti në vit ka evoluar edhe është sofistikuar mënyra se si vritet në Shqipëri. Ne un kujtoj kur kam qenë më e vogël, më e re, këtë vrasësin me pagesë nuk është se e dëgjoja shpesh, tani e dëgjoj shumë shpesh. Pa diskutim, krimi është sofistikuar dhe gjithmonë krimi është një hap para masave ose po themi policisë dhe drejtësisë shqiptare, dhe ky njihet edhe në botë kjo mënyrë. Krimi gjen, do të thonë krimi është si uji, do të rrjedh atje ku nuk ka pengesa. Dhe çfarë do thotë kjo? Ato kemi parasysh që në krimin organizuar ka një histori që Al Capone, do të thonë armën për të parë atë sharsin automatikun e famshëm, e ka përdorur banda Al Capones, nuk e përdori në një policia, ushtria. Do të thonë sofistikimin fillim të edhe të teknologjisë armatimit që lidhet me krimin e ka krimi organizuar, pastaj e kanë do të thonë shteti. Kështu që edhe në Shqipëri, plus që duhet të theksojmë këtë, lidhja e krimit organizuar shqiptar me krimin organizuar internacional është fuqizuar shumë. Dhe ky është problemi. Po ndërsa sofistikohet dhe evolon mënyra se si vritet në Shqipërinë tonë të vogël krahasim me vendet e tjera të botës, shteti mbetet në vend, nuk ecën edhe ai përpara për ti parandaluar kapur në kohë pa vrasës me pagesë? Unë jam shumë optimist dhe futem të ata shqiptarë mund t'jenë dhe më pak se sa shumica tjetër që nuk besojnë që ngritja e spak, do të mua më ka bërë optimist dhe jam optimist. Unë nuk pres do të rezultate ideale. Rezultate ideale është normali që them që mund të arrijen. Po jam i bindur që kjo strukturë bashkë me BKN dhe strukturat e tjera dhe gjukate, sepse në gjukatë do shkojnë, do të atërëndisin fort Shqiprin, politikën shqiptare dhe lidhjet e saj me krimin. Edhe pse u kritikua që kur u krijua? Po, pati kritika që për mua nuk ishin të bazuara dhe një sër kritika që ishin edhe nga ana e Partisë Demokratike që duhet ishte nga ajo që duhet të mbështese, sepse po marim emrin e Arben Krajës. Arben Kraja ka 33 vjetë prokuror, dhe ka punuar prokuror edhe kur ka qenë Partia Demokratike dhe Partia Socialiste. Dhe në këto 30 vjetë, ola, më shumë në pushtet ka qenë Partia Demokratike se Partia Socialiste. Kështu që ne nuk mund ta, a ishi PS-s, a me ndoni ju që Arben Krajën e kanë zgjedhur Tirana, ta një amata një se këto janë për qeshu, ka shumë gjëra që Partia Demokratike mund t'i kapë. Dhe bravo, bravo për atë të Mallakasës dhe ata tre tjerët. Po jo tani Arben Kraja i gjetën një në vitin 90, në ambasadën dy korrik, ai ka dhënë bilaj duhet ishte dënuar me atë që ka dhënë sepse e ka shkruar akuzat atje kundër vajtje penale, kalim kufiri. Ai mund të kishte dhënë 20 vjet burg. Do të thonë nuk ka arrit ta kuptoj. Ai kanë gjetur Arben Krajës në një abuzim me para, me korrupsion me tjera, gjë që njihet si një nga njerëzit më të ndershëm në prokuri. Do të thonë unë nuk dua të nxitoj dhe të them që shiko, ky është njeriu më i mirë në botë. Unë jam plot shpresë dhe nuk dua të më zhgënjej, sepse po më zhgënjej mua, jo thjesht mua si Roland, po do të zhgënjej gjithë ne, familjet tona. Unë e kam shkruar edhe në një shkrim, spaku është shpresa e fundit e Shqipërisë. Sepse shpresa e fundit e Shqipërisë. Po, do ikim në Gjermani, pastaj edhe ti dhe unë, ola. Unë thoshta në Amerikë, po. Po edhe unë në Amerikë, po Gjermania është bërë kështu si është bërë kështu. Faleminderit shumë që ishit në studio. Do të bëjmë një shkëputje publicitare, rikthehemi sërish pas pak me tjera lajme.